Mirëmëngjes, jemi në ABC-n e mëngjesit, ora shënon 8:03 dhe sot është e martë, 7 korrik 2020. Besoj se tashmë të gjithë janë duke folur sipas mendimeve të tyre dhe opinioneve të tyre për familjen Josifi dhe mundohen që në rrugtimin e këtyre njerëzve tragjik të gjejnë dhe shkaqe përse ndodhi. Domethënë në përgjithësi diskutimet mundohen të bëhen edhe të natyrës besimit dhe pikërisht këtu pastaj mund ndallohen dhe hendek të mëdhenj ateizmi ose hendek të mëdhenj padije. Kjo është arsye që unë kam mysafir në studio Fitor Muçën, i cili është pastori Kishës Ungjillore, dhe pastor Fitori, mirëmëngjes, mirëse. Miron Çako, i cili është teolog, përgjegjës i katekizmit Kishën Ortodokse, mirëmëngjes, mirëse. Mirëse. Dhe menjëherë thuhet që kanë bërë vetvrasje për ringjallje. Kush e njeh disi ungjillin e kupton që kjo është një shprehje pa lidhje. Të bësh vetvrasje për ringjallje është të paktën në pikpamjen fetare pastor Fitori do ishte që Krishti të kishte vrarë veten si Juda dhe pastaj të ngjallej. Së pari faleminderit për ftesën. Ishte nevojshme për mua që të isha në një panel të tillë për të folur për një ngjarje të kësaj natyre, tepër e dhimbshme, e pa perceptueshme në disa detaje të saj, tronditëse për gjithë shoqërinë, me shumë pikpyetje për të gjetur arsyet e kësaj ngjarje. Po së pari do doja që të shikonim në rrafshin biblik. Së pari ringjallja në Bibel nuk flitet për sakrificën e njeriut për të fituar shpëtimin edhe ringjalljen bashkë me ta. Në asnjë fjalë, gjithë kjo Bibel që është fjala e Perëndis, nuk ka as edhe një varg që të thojë se për të fituar ringjalljen duhet të vetëflijohesh. Bjen ndesh me doktrinën e krishterë. Krishti përfundoi gjithçka. Në kryq ai tha ka përfunduar dhe ne në Kishën Ungjillore kur dikush dëshiron të pranojë Jezusin si Zot dhe shpëtimtar. Kështu që nuk ka nevojë për punën e njeriut me qëllim që të shpëtohesh. Krishti ka bërë gjithçka. Ka përfunduar gjithçka. Ajo që ne mund të bëjmë është të vendosim besimin tonë në Krishtin. Një nga libri i Efesianëve flet pikërisht për këtë gjë. E thotë ne jemi të shpëtuar nga hiri përmes besimit. Pra është hiri që është i pamerituar. Nuk e meritonim ne mëshirën në këtë drejtim. Perëndia derdhi hirin përmes të hiri që do thonë shpëtimi është falas. Besimi në Krishtin siguron shpëtimin. Tani këto vajza, besimi në Krishtin është i mjaftueshëm? I mjaftueshëm. Pra nuk ka nevojë që njëri i cili aspiron për jetën e përtejme të bëjë në këtë tokë. Tani i mjaftueshëm në kuptimin për të fituar shpëtimin, por për gjatë ecjes, gjatë udhëtimit të besimit, natyrisht që ti do zbulosh veprat e besimit. Pra, por nuk janë veprat që të shpëtojnë. Është hiri i Perëndis, mëshira e pamerituar e Perëndis për secilin për ne dhe besimi në Jezu Krishtin. Çdo lloj doktrine tjetër që i shton kësaj punën e vetëflijuese të njeriut është doktrinë e gabuar. Kështu që këto vajza, të cilat kanë qenë për ca kohë në kishën tonë, pasi erdhën nga përmeti, ndonjë ndoshta 2 vjet e pak, 3 maksimumi, dhe para 6 vitesh janë larguar. Fakti që kanë qenë të kisha juaj është e rëndësishme për hir të kronikës, për gazetarët, po
është okej, do më thënë, ka njerëz që kanë zgjedhje tjera, do më kërkojnë diçka për te. Natyrisht, liria e besimit e lejon personin që të zgjedhë besimin e tij dhe në të njëjtën kohë ai mund të zgjedhë televizin në një kishë tjetër ose pse jo, dikush mund të zgjedhë të largohet nga besimi. Po, ka një arsye. Miron, unë përmenda vetvrasjen, përmenda Judën. Në Bibel, akti vetvrasjes Judës nuk gjykohet. Madje, ai shkon drejt vetvrasjes për hir të një pendese të madhe, sepse ai ka tradhu Krishtin dhe shkon drejt kësaj vetvrasje. Dënimi i vetvrasjes ndoshta është bërë më vonë. Vetvrasja është trajtuar në shkrimin e shenjtë. Kemi raste persona të cilët bën vetvrasje. Kemi një këshilltar të Davidit, i cili vetvra për shkak të egoizmit, sepse Davidi nuk pranoi këshillin e tij, po pranoi këshillin e tjetrit, dhe ai vetvrau dhe kjo shikohet si një person i dobët. Po. Pastaj shikojmë te Juda, që është një vetvrasje unikale, sepse Juda vërtet u pendua, i erdhi keq për atë që bëri, por Juda ishte egoist, nuk pranoi të përulej, të shkonte te Krishti si apostull Petro që i tha që po unë të mohova. Dhe shkojnë drejt vetvrasjes, duke menduar se kështu do bënte një gest burror, domethënë, por vetvrasja, siç e thatë juve, nga kisha pastaj u trajtua si një mëkat i pafalshëm. Në kishën tonë ortodokse, vetvrasja është shumë serioze, sepse ajo është kelja urdhëresës mos vëra, dhe fjala urdhëresa mos vëra nuk ka bëjë thjesht mos vëra vetëm një person, por mos vrit edhe veten, sepse jeta nuk është e jotja ime, jeta është dhuratë e Perëndis, dhe vetëm Perëndia ka të drejtë të marrë jetën tënde ose të tjetrit. Lejohet vrasja vetëm në raste të mbrojtjes, për një keqje e vogël, për të përballuar një keqje të madhe, për shembull një ushtar në luftë ose për të mbrojtur jetën e dikujt tjetër. Prandaj në kishën ortodokse dhe besojnë gjithë krishtërimin, vetvrasja trajtohet shumë seriozisht, por ne jemi shumë rigoroz. Tradita ka qenë që këta nuk varroseshin edhe në një varrezë të përbashkët, nuk i bëj shërbesa fetare. Vetëm në raste, kjo tolerohet, vetëm në atë raste ku personi nuk është mëndërisht në rregull, domethënë ai emocionalisht shumë i ngarkuar, pra ka dalë nga vetja, në tilla raste kemi tolerim. Do t'rregoj një shembull që tregohet nga këto që kemi në historitë. Në një manastir ishte një grup murgeshash dhe njëra, si them, i tregoi për një tjetër. Edhe ajo duke ndjerë veten shumë të fyer, të plagosur, shkovi edhe u mbyt në pus. Tjetra tani që mori vesh që nga intriga e kësaj dëmtoi motrën e vet, domethënë murgeshën, shkoi mbyt në luma e tjetra. Tani këto murgeshat u mbrohen, thanë çfarë shërbesë t'ju bëjmë këtyre të dyve. Ishte një tragjedi brenda një manastiri, domethënë ndodhin. Dhe ju lutën një jerondi, që ai drejtonte manastirin, thanë, a ju lut Perëndis dhe Perëndia dha përgjigje që të dyja në ferr, sepse të dyja, si njëra si tjetra, zgjodhen rrugën e gabuar të vetvrasjes. Prandaj, vetvrasja, aq më tepër tani në këtë ngjarje, për të çuar drejt ngjalljes, është një gabim fatal, është një mashtrim diabolik, i themi neve, dhe nuk e di sa mëndërisht kanë qenë kjo zonja dhe këto vajza për aktin, por unë atje shikoj që ato nuk kanë qenë dhe fort në vetëdije, sepse këtu përveç kemi aktin e flijimit, që është një akt flijimi i zgjatur, sepse kemi pasur një agjerim një total, por këtu pasaj kemi pasur dhe një makabritet, domethënë një kufon për kaq që kosh të trajtosh e tjera. Këtu pasaj ka kaluar çdo limit të arsyetimit. Dhe tashti nuk duhet pasur kujdes, sepse po shikoj edhe në këto informacione që na jepen janë që kontradiktore, që këto kanë kaluar në shumë fe, në shumë sekte. Krishtërimi, pavarësisht se është i ndarë, ne kemi dallimet tona, se prandaj jemi kishat ndryshme, por krishtërimi në përgjithësi është kundër këtij akti, sepse nuk ka vlerë më. Ne nuk pranojmë as flijimet e kafshëve, pra nuk bëjmë më therrore, as gjë tjetër sublime që mund bëjmë përpara Krishtit, sepse Krishti përfundoi të gjitha me vetflijimin e tij dhe prandaj çdo gjë që vetflijohet për shpëtim nuk ka vlerë në krishtërim.
Kështu që ky akt është komplet i pa logjikshëm, aq më tepër doktrinal. Me zonjat e ndjera, edhe e mbjetuara, edhe pastori tha që gjithë secili ka lirim për të besuar në çfarë do feje, për të mos besuar më, etj. Si shpjegohet paqëndrueshmëria e besimit që këto kanë pas në gjithë këto vite? Kanë qenë fillimisht dëshmitarë të Jehovait, pastaj kanë ngaluar në Kishën Ungjillore, nuk e kanë frekuentuar më kishën, kanë agjëruar për 45 ditë, ka qenë kjo si shpjegohet? Me që përmend dëshmitarët e Jehovait, duhet di se dëshmitarët e Jehovait pavarësisht se mund të shfaqen si një grup i krishterë, nuk janë të krishterë. Madje për ne trajtohen si antikrisht, sepse ata janë kundër Krishtit. Ata e mohojnë hyjnin e Krishtit, mohojnë kishën, mohojnë gjithçka që neve kemi ta që ndërtoi Krishti dhe apostujt. Është një sekt, është një grupim që është krijuar shumë vonë në shekullin e 19 dhe ka probleme në doktrinën se si ai e paraqet Krishtin dhe paraqet shpëtimin në Krishtin, madje edhe ngjalljen në Krishtin. Sipas doktrinës së tyre, Krishti ka ardhur në botë në 1914 dhe ka ardhur në mënyrë të padukshme. Dhe ata kanë një koncept ndryshe për ngjalljen, nga koncepti që kemi ne si krishtërim, në përgjithësi. Ata thonë që ngjallja e njerëzve do ndodhi në kohra të ndryshme, në distanca të ndryshme, dhe ne po përgatitemi tani të ngjallemi në këto distanca ose në kohra të ndryshme për të bërë pjesë e mbretërisë perëndisë që tani është e padukshme dhe do të shfaqet e dukshme. Pra, kanë dhe diçka tjetër, ata nuk e pranojnë shpirtin si ekzistencë, pranojnë vetëm trupin, shpirti thonë ata vdes dhe thjesht është në memorinë e Perëndisë dhe Perëndia do ngjallë ata njerëz që do ai. Dhe nuk thonë që ka parajs dhe ferr, pra nuk thonë që ka përgjegjësi për aktet që bën një njeri, siç është akti i vetvrasjes, domethënë se problemi është kjo, që neve bëjmë një veprim, po ka konsekuenca, domethënë shpirti ndahet nga trupi, po shpirti shkon te gjykatësi dhe gjykatësi të gjykon sipas ligjeve porosive, është ajo mos vra. Pra, unë mendoj se duke qenë ato pjesë e këtij grupi, këtij sekti, mendoj që kanë qenë të disuniformuara në konceptin dhe traditën e krishterë. Pastaj nuk e di se si ato kanë kaluar në faza të ndryshme, por mendoj se ato kanë hyrë në disa labirinte. Prandaj është rrezik që të marrësh për shembull Biblën, Ungjillin edhe ti ta interpretosh vetë. Prandaj janë institucionet, prandaj njerëzit të mësuar që janë ata që të drejtojnë drejt shpëtimit. Po pra kjo ishte gjithashtu duhet besoj edhe në një fakt tjetër. Jeta tyre ka shkuar përmes disa peripecive të mëdha. Babai i tyre, cili ka bërë vetvrasje. Duket që kanë ndikuar fort. Tani, këto e lajmet sigurta, sepse e tre tyre, dy vajzave dhe nënës tyre. Kështu i ka pasur një lëkundje të fuqishme, besoj unë qoftë në konceptin e besimit që kishin tek kulti ku shkoni më para, kështu që kërkonin të gjenin diçka të re. Edhe me të ardhur në Tiranë, unë nga le të themi nga informacionet që u përpoqja të merja, sepse i thënë ato kishin 6 vjet që kishin ikur, që më duhet i kthesha edhe herë për të parë si kishte ndodhur. Mora vesh që fillimisht kishin vizituar shumë kisha në Tiranë, me qëllim që të gjenin vendin ku le të themi do të instalohesh. Me sa duket, për gjatë kësaj kohe, ata nga që kanë qenë pikërisht kjo që u tha pak më parë, ka pas të përplasjen e doktrinave, në fund kanë kërcyer atje ku kanë gjetur, them unë, kanë gjetur më shumë zgjidhje për problemin e tyre. Kështu që kur kanë ardhur në Tiranë, nuk është se i kanë lënë problemet atje, kanë ardhur me gjithë problemet që kanë pasur. Situata që kanë pasur në përmet, ka ardhur bashkë me to, edhe pse në sipërfaqe, ndoshta mund dukeshin të gëzuara ose normale, por së brendshmi, me sa duket, kanë vuajtur këtë gjë. Dhe kur kanë ikur nga ne, pra 6 vjet më parë, janë kthyer në shtëpinë e tyre, flitet për persone që i kanë vizituar, të veshur me kostume, kështu gjëra të cilat tashmë po i shikojnë që po retushohen. Edhe unë jam i bindur që prokuroria që po merret me këtë çështje do t'i mbledhë dhe do të shikojë cila është arsyeja e rretushimit të tyre. Kam lexuar dje një
lajm të shkurtër të Anila Hoxhës, që është gazetare e Kronikës Zezë. Dhe ka thënë nuk ka asnjë dosje për to. Gjë që do të thotë që nuk ka një hetim. Dakor, ne po e flasim në gjitha mediat, në gazeta e tjera, sepse mua më duket sikur më tepër jemi në hall ne, pse ato vëran veten. Por një dosje hetimore për to nuk ka. Nuk ka një klasifikim, një numër të dosjes tyre. Gjë që do të thotë që nuk ka element që këtë çështje ta çojë në jetim të mëtejshëm, ose të paktën deri tani. Unë do dëshiroja që prokuroria të hetonte që djente cilët janë mëtojnësit e tyre. Unë besoj që kjo është e rëndësishme. Por kam frikë se nuk ka as mëtojnës. Mund të kenë bërë një interpretim sipas mendjes tyre. Nuk e di, nuk dua ta besoj. Meqenëse ju po e thoni, po nuk dua ta besoj që prokuroria të qëndrojë kaq pasive. Jo, nuk po qëndron pasive, por kalon përtej një vetvrasje të zakonshme. Po pra, kjo është mbajtja e kufomës. Kjo është padyshim gjëra jonë. Për muaj të tërë, për mbi një vit. Mumifikimi, domethënë ajo çka vjetre, mumifikimi është një traditë që vjen që nga paganizmi, por që Biblia i rikundër nuk e pranon. Po pra, që nuk e pranon Biblia mumifikimin, domethënë. Ndërsa në këtë rast ka ndodhur një mumifikim, domethënë pavarësisht se si mund të jetë procesi ose mund të jetë specialist. Në doktrinën e krishterë. Siç dje un kam parë me 10 herë një filmim. Pamjen e brendshme të shtëpisë. Sepse gazetarët pretendonin për një rit satanik. Nuk kam parë në ato filmim asnjë shenjë satanizmi. Që në shtëpi krejt normale. Nuk kam parë një rit satanik. Ajo shtëpia ishte dhe e pastruar, ha? Jo, shtëpia ishte plot dritë, nuk ka rëndësi ishte e pastruar apo jo, domethënë. Po nuk pash një simbol, nuk pash diçka. Çfarë kemi dëgjuar që në fundit. Ja, këto janë pamjet e shtëpisë. Po, tani në fund të fundit, informacionet kanë ardhur përmes medias. Po. Fakti që ato kanë qenë të izoluara, izolimi në vetvete çon në situata të tilla. Jo të këtij niveli, por çon. Kjo është një shtëpi normale në qytetin e Tiranës. Po, nuk e ke dyshekun më aty, nuk ke dhe ndoshta shumë gjëra të tjera, u fol për broshura, u fol për materiale, pati foto të këtyre materialeve. Prandaj po them, do të jetë shumë e rëndësishme që mos të retushohen ato që janë shkruar, ose ato që i kanë shkruar të mbajnë përgjegjësi për gjërat që kanë shkruar. Pra, ose personat që janë bërë pjesë edhe që janë pjesë e medias, e që kanë shkruar për këto gjëra, duhet i qëndrojnë atyre që kanë shkruar deri në fund, sepse pastaj krijojnë këto, jo janë ungjillorët, dhe nuk jeni gjendje të kuptosh. Pastor, keni një problem ju që këta kanë frekuentuar kishën? Jo, fare. E vendos kjo në një pozitë vështirë? Absolutisht. Dhe kjo është ajo që, të them të drejtën, nuk po më pëlqen. Po duket sikur tani ne ungjillorët duhet themi mos, duhet fillim të riqemi që jo më se nuk e kanë me ne. Ato mund të rishin tek ne deri ditën e fundit. Edhe përsëri të merrin një vendim të tillë. Por në rastin konkret, i thënë 6 vite, ato kanë uthuar një pjesë kohe bashkë me ne, dhe pastaj kanë zbritur në një stacion që ato kanë menduar që është stacioni i tyre. Dhe prej këtij momenti nuk janë më pjesë e udhëtimit tonë. E kuptoj, unë jam krejt i qartë për të. Nga ky moment, sepse edhe kisha ka autoritetet e veta, autoritetet frymore. Në 6 muaj ne kemi në kishën tonë, nëse një person për 6 muaj nuk ndjek as edhe një shërbesë, kontaktohet dhe thotë nuk dua që të marr pjesë në shërbesë. I kërkojmë arsye dhe thotë nuk dua, thjesht nuk dua. Atëherë, ne nuk mund të krijojmë presionin, nuk mund të shkojmë në shtëpi atje të thënë jo do vishti se. Ju edhe i pyesni se ortodokset katolike se pyesin fare, domethënë dash hajde dash mos hajde. Kështu që janë të lirë të marrin vendimet e tyre dhe nga ky moment që ato largohen. Kisha natyrisht unë kam marrë vesh tani që vajzat i pas kanë shkuar në shtëpi, i kanë kërkuar ti ndihmoj, madje dikush i kishte thënë që unë kam një vend pune për ty 3 vjet më parë këtë histori. Kam një vend në kompani ku punoj unë dhe i ka thënë nuk ka nevojë sepse kemi marrë një kohë me vete. Dhe kjo koha na pas ka qenë koha në të cilën po përgatisnin vetëflijimin e tyre. Domethënë ato kanë zgjedhur të jetojnë kështu. Por unë besoj asketizëm po themi. Ajo që unë besoj është kjo, nuk është thjesht
një, le themi një vendim i marrë prej tyre. Jam i bindur që ka shtysa. Pastor, të kjo pjesa e vetëflijimit, do të thënë, nëse ka besime sekte, për shembull, që e parashikojnë që e përmendi edhe Zoti Miron më herët për pjesën e vetëflijimit individual, është zgjedhja një personi si ushtar në luftë etj. Apo për të mbetur jetën e dikujt tjetër. Po kjo janë 3 persona, duket sikur e bëjmë për diçka më të madhe se sa ato vetë, se sa jetën e tyre individuale. Me sa dëgjova unë, për shembull, Blerta kishte thënë sa kemi vuajtur për të fituar shpëtimin. Dhe kur e dëgjon këtë, thua me vete, si ka mundësi shpëtimi që e ke falas, të shkosh edhe të vuash për ta fituar. Miro, mund të bëj një pyetje. E gjitha jashtë doktrine, nuk, por që është e pamundur, dhe për këtë kam bindje. Është e pamundur fakti që ato kanë ndërprerë gjithë marrëdhëniet edhe me shoqjet e ngushta që i kanë pasur. Dhe vadje për ta gjetur që kishin 6 vjet, doli nga një martesë që ishte bërë dhe shoqja e ngushtë i ka ftuar në martesën e vllajt të saj dhe nuk kanë pranuar. Pra një refuzim i tillë tregon që ka një presion nga mbrapa që i thotë nuk duhet të bashkohesh më me, sepse unë po them këtë gjë. Nëse ato do vazhdonin udhëtimin me ne, ato do ishin të gjallës. Jo, sepse Bibla 450 herë. Bibla flet për jetën. 450 herë. Është libri i jetës. Tani, tamam te Bibla. Ju thatë që shpeshherë Bibla duhet dikush që ta tregojë. Dhe mënyra më e mirë për të mësuar dhe praktikuar Biblën është me shku në kishë. Sepse ai është vendi më i mirë, domethënë, që ta tregoj. Po shumë shpesh ka besimtarë që kapen pas ritualit. Dhe në momentin që ti bëhesh konservatori i ritualit, bëhesh edhe lexues fjalë për fjalë i Biblës. Dhe shumë shpesh paradigmat mund t'i marrësh sipas interpretimit tënd të kufizuar dhe mos ta zgjerosh këtë gjë. Dhe madje brenda këtyre besimtarëve mund të krijohen korrente të cilat vetë kisha i përzë ose mundohet i qartësoj. Shiko, dikush ka thënë, Biblia nuk ka bën, dhe shkrimi i shenjtë. Interpretimi i saj sjell gabime. Kjo është arsye që sot faktikisht dhe fatkeqësisht ka grupime ndryshme të krishterë, sepse një Bibël kemi, por interpretimet e saj për disa pjesë të saj janë ndryshme. Si me romano-katolikët, si me grupet ungjillore protestant. Pastaj vijnë dhe të sektet. Grupime që janë anti-krishterë, pra që nuk pranojnë hyjnin e Krishtit. Ata quhen grupe anti-krishterë, o sekte, kulte, gjitha. Dhe këta Bibla më. Edhe ajo sekti tjetër që përmendet, po me Bibël. Por ka një Bibël të perifrazuar, të sajuar, ndryshe nga tre grupime më të krishterë që Biblën nuk e kanë ndryshuar. Kurse këta ka një lloj Bibël që të vjen der ty, por nuk është Bibla e vërtetë. Është e perifrazuar, e shtuar, e prerë, e bërë gjithë, e manipuluar, bravo. Problemi është ky që institucioni këtë qëllim ka pra, që si shkon mëson një shkencë, nuk e mëson në mënyrë autodidakte, por duhet të shkosh patjetër në universitet, të mësohesh, të japësh provime, pastaj certifikohesh. Kështu është problemi. Dhe ky është një rrezik i madh, sepse shkrimi i shenjtë është fjala e Zotit, por i themi në fryma demoniake ose gënjeshtare, kërkoi të tundonte edhe Krishtin, pra të merrte edhe një fjalë të Zotit, dhe ja tha Krishtit që Krishtit binte në gabim. Shiko deri ku shkon. Jo më ty, edhe mua, edhe çdo njeri person tjetër që nuk ka eksperiencë, bien. Prandaj duhet pasur kujdes nga këto grupime sekte, të cilët vinë dhe trokasin, dhe kërkojnë që ty të hapi një debat doktrinal. Gabimi është kur nuk je i aftë të bësh të debat doktrinal dhe ti e pranon këtë. Ky është gabim. Prandaj, shkrimi i shenjtë ose apostujt e Krishtit thonin me këtë tillë njerëz as dorë mos jepni, sepse ata shikonin një rrezik që në kohën e krishterimit, fillimit të krishterimit, apostujve, shikonin herezitë të ndryshme që u shfaqen, sepse shkonin njerëz dhe thoshte më ka dërguar Pavli, më ka dërguar filani, ose bënin dhe shkrime ungjit që janë këto ungjit apokrif, që kanë dalë sot në sipërfaqe duke qenë bravo, dhe janë ndërtuar filma intriga e tmerret dhe kundër vetë Krishtit. Nga këto pra. Prandaj kisha është si them rregullatori dhe është ajo i themi ne gardiani i kësaj dhurati që na ka dhënë Zoti, shkrimi të shenjtë dhe nuk të lën të gabosh, nuk të imponohet, pa më të thotë
Ktu je gabim. Dhe të interpreton shkrimin e shenjtë. Madje në shkrimin e shenjtë ka disa zona të errta, i themi neve, që Zoti i ka lënë që të bien egoistët, krenarat. Nëse ti thua unë e di, unë e them, këtu mbarove. Në Kishën ortodokse nuk themi unë e them. Kisha thot. Dhe kur themi ne kisha thot, kisha është kullostra e mendimit universal në shekuj që e ka marrë të doktrinë, e ka diskutuar, e ka rrahur dhe ka thënë kjo është e vërtetë. Prandaj mendimin kishë është i pakabushëm. Jo imi i joti si X, Y, por si një institucion. Prandaj duhet pasur kujdes, edhe nuk duhet shkuar ande këtej dhe nuk duhet pranuar njerëz të pa certifikuar. Nëse të vjen një njeri në derë dhe thotë unë jam njeri i Zotit, çdo më thënë. Po dhe djalli thotë unë jam angjëll drite. E thot Apostulli Pavli. Dhe djalli shfaqet si angjëll drite. Sa njerëz ka mashtruar në historinë e njerëzimit. Jo këto të ndjerat dhe të vajzën që fatmirësisht mbeti gjallë, po njerëz me shkollë, me dije, me pushtet i ka mashtruar dhe i ka hedhur tutje. Prandaj duhet pasur kujdes. Por duhet të thënë diçka, e ngacmuar dhe bëhet shumë mirë. Kjo nuk duhet mbyllet, kjo histori. Si një histori që zgjat 3 ditë. Ky është një rrezik i madh, sepse këtu nuk po flasim thjesht për çështje fetare. Këtu po flasim për njerëz, pjesë e shoqërisë tonë, të cilët futen brenda shtëpive tyre ose në grupime të fsheta dhe me mendime të errta dhe krijojnë këto probleme që nuk janë problem periferik, është një problem. Ku e dim ne se s'ka njerëz të tjerë që kanë të tilla mendime? Ku e dim ne që nuk kanë hyrë grupe dhe sekte të tilla që inspirojnë një flijim? Dhe ka ndodhur kjo, ka pasur grupe që kanë pasur flijime kolektive nga këto sekte. Prandaj prokuroria duhet shkojë deri në fund. Tashti duhet pasur kujdes, edhe ju si ungjillor nuk duhet jeni fare përgjegjës se ju keni një doktrinë, në doktrinën tuaj ju e kundërshtoni vetvrasjen edhe dhe për neve patjetër unë e thash, dhe çështja është, më fal, çështja është duhet shuar deri në fund. Jo duhet mbyllur, se nuk është vetëm ky rast. Kemi sa raste të tjera që kanë ndodhur vetvrasje. Fëmijë, vajza. Dhe si mbyllen këto? Dje ne kemi numëruar 25 raste. Si duhet mbyllur këto? Dhe duhet pasur kujdes shteti. Shteti është rregullatori, pra. Si mund të lejoj grupe, se ne flasim vetëm tani për aktin e flijimit. Po ne kemi këtu mësime që vijnë nga këto sekte që janë kundër kombit. Ka grupe, ka sekte që ne i përmendëm, të cilët flasin që ti nuk duhet shkosh ushtar. Nuk duhet ta mbrosh vendin tënd. Atëherë kujt i intereson kjo? Na intereson ne kjo si popull? Thon, flamuri jot është një leck. Ne dim sa të ndjeshëm jemi për flamurin. Dhe sa herë jemi ndonjëherë keq akuzuar ose keq interpretuar për çështjen e flamurit. Se dikush e ka marrë të flamurin tënd timin dhe e ka hedhur pa dashje ose me dashje. Po këta të mësojnë ty në sallat e tyre thon, flamuri jot është një leck, mos e ndero. Ose janë anti-human, thon mos jep gjak. E dini që kanë vdekur njerëz që nuk kanë marrë gjak ose s'kan dhënë gjak. Tashti, kjo është një doktrinë që këta e kanë publike. Si shtet, çfarë bën? Si lejon? Atëherë, ne kemi një rast që ata që ndjekin muzikën ma merr mendja që e njohin, që quhet Bob Marley, i cili vdiq nga një plagë fare banale që bëri në gjatë një ndeshje futbolli, rocker i jashtëzakonshëm, vdiq sepse besimi i tij, që ishte nga këto besimet xhamaikiane, nuk e lejonte që ai të bënte një mjekim të plagës, plaga u qelbëzua, u gangrenizua dhe pastaj shkoi deri në vdekje. Domethënë nga një gjë fare banale. Çështje personale është si temë kufizuar, është çështje doktrinale. Po pra doktrinale, sepse ai beson në doktrinë kur e ti e jep një dakord, por ai ka një zgjidhje, këtu po flasim çështje më të rëndësishme. Duhen parë këto. Domethënë çështje kombëtare, çështje humane, të cilat i mësojnë këta njerëz, është një kontingjent ky njeri, këta njerëz. Dhe po të shikon nuk janë pak, janë shumë. Organizohen lirshëm në vende më civilizuara, unë e kam thënë dhe e them, në vende me një rregull më të madh dhe kontroll më madh janë nxjerrë jashtë ligjit, sepse kanë parë impaktin që nxjerrin tek njerëzit. Dhe nuk duhet të mbyllet kjo tashi dhe kanë shkuar në grupe fetare dhe tani të dalë ai grupi ateist dhe thotë ja fet çfarë na bën Shqipërinë. Një dhe e dyta është kjo. Po ta vëshëroj me kujdes. Duket si një shpërndarje, do të kalon nga sekti, kalon tek ungjillorët, duke pasur tentativa nga shumë gazetarë që të bëjnë një miksim sekt dhe ungjillor, duke i quajtur ungjillorët sekt. Ungjillorët, futet pa dia, jo rastësisht i thon ungjillorëve sikur janë sekt.
Ungjillorët janë 619 milion në botë. 619 milion. Janë tre trungjet ne kemi me listë të njohur si besim zyrtar. Madje unë kam qenë vetë ai që kam firmosur këtu në pra jeni besimi certifikuar, domethënë. Pra, unë mendoj që edhe vetë gazetarët përpara se të bëjnë artikuj të tillë, është e nevojshme për ta, për kulturën e tyre, për njëkohësisht edhe për dinjitetin e tyre si gazetarë, që të dinë se çfarë janë ungjillorët. Kam parë ndonjëherë kaq shumë të shqetësuar. Fjala ungjillor vjen nga ungjill. Të mërzitur të kam parë, po të shqetësuar jo. Jo, nuk jemi shqetësuar. Ja, nuk jemi. Shiko, tani i mërzitur mund të kesh, sepse tani ato janë 2 vajza dhe 1 nën. Ka kaluar historia ka kaluar përmes një dhimbje të madhe. Nuk mund të jemi indiferent, edhe nuk mund ta përcjellim aq lehtës. Pavarësisht se ato kanë humbur jetën, pavarësisht se Blerda është në spital dhe me hirën e Zotit, unë lutem që të shërohet dhe të kthjellohet njëkohësisht. Kisha po lutet për të, por është e dhimbshme. Patjetër që është e dhimbshme dhe është e dhimbshme për gjithë shoqërinë. Prandaj unë bie shumë dakord me faktin që shteti nuk duhet ta kalojë këtë gjë. Prandaj dhe fola pak më parë që kanë filluar të retushojnë. Ato që janë thënë, të mos i përmendin më. Dhe del dikushi dhe shkruan aty dhe vë një fotografi aq të madhe time, se kisha pa veten një aq të madhe, në mes të 2 vajzave, edhe thot pastori i kishës rilindja dhe pastaj e lidh me asgjë, një shkrim që ka asgjë brenda. Asgjë ishte se këto vajzat i pas kanë mbetur hatri. Edhe janë larguar nga kisha. Dhe insinuata është që sepse janë larguar nga kisha, prandaj janë izoluar. Kjo është e padenjë. Për gazetari, është e padenjë. Këtu pastaj unë nuk duhet e kam fjalën këtu që nuk duhet të shkojmë të ka persona që hedhin teza të tilla. Mos kanë një korrent tjetër. Se të kesh një fakt, unë e kuptoj, gazetaria duhet ta çojë ta nxjerrë lajm, ta nxjerrë faktin, të qëndroj faktin. Është normale. Po të thuash që i ka ngelur hatri nga pastori, po Bibla flet qartë që pastori edhe qorton. Unë nuk e di fare, ato nuk kanë shfaqur ndonjëherë diçka të tillë me mua. I thot ma kanë thënë. Ka qenë një kafe dhe i kanë thënë. Dhe shpën artikull. E nxjerr portretin tim, sepse në fund të fundit, portreti ynë është imazhi ynë, është jeta jonë. Kemi punuar kaq vite duke i shërbyer Perëndis, edhe nuk mund të marrë tjetri lopatën me balë. E ta hedhë kështu, si pa gjë të keq. Pastor, personalisht unë si ortodoks kemi gjëra që na ndajnë dhe nuk kemi dakord në disa. Por në këtë pikë ju duhet jeni shumë të qetë, sepse Kisha Ungjillore është shumë e qartë në doktrinën e ngjalljes. Domethënë nuk ka fare skuta ose drejtie, prandaj duhet jeni komplet të qetësuar dhe nuk duhet ta pranoni ose ta mund të futen në internet të shohin gjithë predikimet që bën ta përballoni këtë me qetësi. Ne duhet të ndalojmë këtu gjithë si fetar ose ne si krishterë që kemi doktrin të qartë mbi ngjalljen. Unë mendoj që duhet të mbrojmë herë ngjalljen e Krishtit, çdo më thënë misioni i Krishtit dhe ngjalljes së Krishtit që është ngjallja jonë. Duhet ta sqarojmë këtë njerëzve dhe këtu tashti duhet të dalim ajo dritë hije, domethënë dali drita që të duket kush është hija, kush është errësira dhe kush inspiron këtë errësirë, dhe kjo është detyra jonë, por është detyrë e organeve kompetente. Kjo duhet vajtur deri në fund. Të gjendë shkaktare dhe mos të mbyllet si një histori treditëshe. Dhe unë mendoj që të 3 komunitetet duhet të jemi bashkë në këtë kohë për të kërkuar që kjo çështje të vipet, të hidhet dritë e plot dhe të jepet përgjigje ligjore. Dhe ka një ndryshim në të gjithë grupimet e mëdha të krishterë që njihen, certifikohen ortodoks, katolik dhe protestant në çështjen e ngjalljes ungjillore janë unison. Dhe grupimet tjera janë krejt ndryshe nga neve dhe nuk janë të krishterë. Ne kemi lajmin e mirë, ungjill do të thonë lajm i mirë. Në këtë kohë ku ka vetëm lajme të vështira, që mos të them të këqija, shtypi duhet të thojë sa mirë që kemi një lajm të mirë.
E dyta, ajo që të bën përshtypje është tesa që po hedhin në lidhje me ringjalljen, si pas ka ringjallje, domethënë Këtu duhet jemi të kujdesshëm, sepse i ligu kërkon të edhe një gur që të japi tani një disinformacion në ngjalljen e Krishtit. Dhe ç'a ndodh? Kur është Pashka, vinë të vizitojnë, gëzuar Pashkën, Krishti u ngjall, me të vërtetë u ngjall. Pra, një gëzim i madh i Pashkës, se ka ringjallje. Tani, i shikon në përshtyp, thonë shi ringjallje. Kena mori qafë kjo ringjallja. Çfarë shumë. Pastor, Apostulli Paul tha këtë gjë. Në qoftë se nuk do të kishte ringjallje, i kot është besimi ynë. Nëse, unë them ta mbyllim pikërisht me Shëmpalin, sepse nëse edhe gazetarët do ta njinin ecjen e tij në besim, pra fillimisht nga kundërshtari i Krishtit dhe pastaj apostulli i tij, ndoshta nuk do gabon. Faleminderit Pastor Fitor. Shumë faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën.